Kënë dështrimin tim, si që thashtë është pak problematike, kënë cenzurimi i teksteve, sepse liria shprejet garantuat me ligje, dhe më thonë akte ligjore, cilat janë fuqinë e Republikën e Kosovës. Përveç kësaj, është më rëndësime theksu që situata bëhet pak më e komplikuar, për shkak se kur marrim parasysh edhe do të thotë ndikimin që kanë rrjetet sociale, sepse pjesa më e madhe e këtyre klipeve tashmë plasohen apo vendosen në rrjetet sociale apo në faqet personale të këngëtarëve apo grupeve specifike. Kështu që sërjedhoi është e pa mundur në një farë forme që të ketë një kontrol, nëse mund të themi kështu, apo një cenzur drejt këtyre përmbajtjeve specifike. Pra, është e shumë pak problematike këtë, për parimisht, duke qenë se e përmendëm edhe me lartë për pasojat që mund të kenë gjithë kjo situatë, por dhe situatat ngjashme tek adoleshentët dhe trinë dhe ndikimin që mund të kenë në shëndetin mendor të tyre, është udhëz që të ndërmirin masa apo të gjendën forma adekuate të cilat mund të zvoglonin dhe thëtë qasjen e adoleshentëve dhe trinëve ndaj këtyre përmbajtjeve të cilat nuk janë përshtatshme adekuate për moshën e tyre. E qartë, po në këtë situatë, si është një ju zgjidhjen, zonja Zefi, qartë sugjeroni se do duaj të ndërmirej dhe si duhet të imbrojnë fëmijët dhe të rinjët që të mos të ndikohen nga këto situata të i përgjithsojnë? Ka disa zgjidhje realisht të cilat ne mund të konsiderojmë si shoqëri, por unë mendoj që dy janë zgjidhje cilat duhet të marrim konsiderat. E para është të shikojmë kurrikulat shkollore, është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që në kuadër të lëndëve specifike, le të themi për shembull në kuadër të lëndëve të edukatës qytetare, të ketë përmbajtje apo materiale të cilat në të cilat fëmijët do të mësonin për pasojat që ka gjuha e urrejtjes, apo për dukurit, apo fenomenet tjera negative me cilat ata do të përbalën një moshë më të rritur. Pastaj, në kuadrë të këtyre lëndëve të përfshihen pse jo modele pozitive të personave apo individve cilet kanë, le të themi, sillin një model pozitiv për shoqërinë. Dhe nga ana tjetër, mendoj që një zgjidhje e duhur adekuate në rastet e tila është që prindrit të punojnë më shumë me fëmijët e tyre. Sot ne shohim fatkeqësisht se shumica fëmijëve dhe adoleshentët po ashtu i ekspozohen në masë të madhe rrjeteve sociale dhe sërjedhoj, ata i ekspozohen për mbajtjeve të cilat janë të papërshtatshme për moshën e tyre. Dhe kjo në masë të dukshme të cenon dukshëm shëndetin e tyre mendur. Prandaj, kërkohet një mbikëqyrje më madhe, një, si me thonë, një formë jo domosdoshmërisht e kontrollit, por e mbikëqyrje, sidomos e fëmijëve, në lidhje me atë se si ekspozohen ata përmbajtjeve të cilat mund të jenë pastaj problematike. Pra, dy mendoj që janë mënyrat më adekuate edhe më të shpejta për të pasur, le të themi kështu, një rezultat më të mirë dhe për të ruajtur shëndetin mendor të fëmijëve dhe adoleshentëve në Kosovë. E qartë, atëherë, zonja Zefi, ju falenderoj shumë për kohën që gjatë të ishit pjesë a 23 dhe të na informonit edhe më shumë mbi këtë çështje sa i përket